Kush është Beni? Nuk flas me ty. Beni, kush është feja shqiptare? Beni, kush është feja shqiptare? Nuk flas me juve. Kush është feja shqiptare? Nuk më intereson, pse nuk jam budallaqe. Boni këto përgjigje me dal mua budallaqe. Le e shkreta se ka 3 ditë si kërcen. Beni, ku? Se me budallaqe në bësme? Kështë gacmoni, një kush e tërë për gacmoni mua? Një kush tjetër që nërë që e përti bajtë e vokër ti? I lirin e ka gacmoni, mu ka gacmoni, kam gacmoni të dy. Po atjetër. Në ka gacmoni të naldi ti, që të në mua? Që të gacmoni më të shkrede, du të të lefë. Dhe gjo një sekund, dhe gjo, lere, mu se fut. Jo, shumë dua, fa me. Kush është feja shqiptari? Musulmani. Kush është feja shqiptari? Sa po ikën votat e katolike? Qa janë të kishtë e katolikë? Ortodoksi, unë dhe. Dijon, ku shë feja shqiptarit? La religione? Po. Kuali la religione? Qështë feja shqiptarit? La religione dhe albanesi? Kë religione janë dhe albanesi? Feja shqiptarit është? Është? Feja shqiptarit është Shqipja. Aaaa! Shqiptaria. Qova. Po që e jam të pyte së përre? Ja, qaj, do dole, mirë fitove vota, ke 2.000 vota plus, kaqës. Po nuk e fitove të Big Brother, po së kalove të tinti. Po zemra, fitove 2.000 vota, mo janë a kjo që ja pa për ngritë. Po shumarës pashaportën Itali që të bën italiana i pashaportizonë. 2.000 vota me na 1.000 lek? 2.000 lek. Fute Kosove me një euro, që i bje me një për kjo qështë. Të qërës i dhjën. Duko si pyte me Tranel. Me Tranel. Jo, se jam pyte me Tranel. Sembra una domanda assolutamente scontata e ovvia. Ma non lo so. Che mi sembra hanno fatto apposta per... C'è qualcos'altro sotto. Ma c'è un posto, ma non è un posto. Se sei ascoltata e ovvia. Se sei ascoltata e ovvia. Ma se si può in te a to, venti tim, të vejnë angst. Venti tim, të vejnë angst. Në në të lanë kosa në dorë sa duha. Po, me të në ansia. Si për si piktim kota. Po, me të në ansia. Shë si për... Kosë, të kanë e fërë ta njëse? Po. Që me jemi zhjeni e zinëgjirë. Kosë djetë? Beni, kosë djetë? Që nuk ishte zhjeni e zinëgjirë? Qa legjene është? Qa legjene është? Kjo, është super aktore, që më ka bërë mua dhe pijemi, kjo, unë idja batanie, kjo për në sërse dhjene. Unë kemë dhe një orë. Në mbuloni batanie, peshqira, tapete, atëm si për këmë në sërse dhjene të gjithë. Po pëse nuk e mbaj mund kur pjuti Arbana, zili dhjiri nëse Donaldin, që dëshiram të fi këtë aty, dëshol shua, dëshkësoj kriz. A mori, jo, Arbana nuk zhjene të ato, Arbana nuk i ndaj të ato, po zhjene një apën të ajo. Po për që ishe, kësë maj men? Ate ishe, atë Arbana, këtë dë në zhjit një lirë në për dërë. Kërë ndanë dy grupet që ishe. E që zhjodha unë? Lirë në zhjodhe, po thjeshtë e zhjate. No, nuk zhjodhë do t'i duat të dy shumë, moj zhjit një dhe shumë. Po e zhjodha fënë fare, që dërë mua? Ma si qave një horë, se këtë zhjodhe. Nuk qave fare. Se duhet të kuptosë që ishe këtë zhjedhja. Jo, duhet ishe përgjigja me vështirë që në një kështatë. Arbana, kjo është me vështirë. Po, ishe vështirë për mua në të moment.